Ka një vit më parë, gjithashtu i kemi dhënë fund disa luftrave, por të cilat shumë njerëz, duke përfshirë dhe unë, nuk kishim informacion. Ne jemi shumë të lumtur që i kemi dhënë fund këtyre luftrave mes Pakistanit dhe Indisë, dy fuqive nukleare. Kryeministri i Pakistanit tha se presidenti Trump shpëtoi miliona jetë njerëzish. Si president kam përfunduar 8 luftra, duke përfshirë mes Kambodgjës dhe Tajlandës, dy liderët e vendeve janë këtu, Kosovës dhe Serbisë, Republikës Kongos dhe Ruandës, Pakistan, Indi, Izrael dhe Iran, Egjipti, me të drejtuesit e të cilëve i kam takuar, është një general i jashtëzakonshëm dhe një lider i mirë i Egjiptit. But we'll get that settled. I really had it just about settled in my first term, and then we had a rigged election. Took me out of commission for a little while, but here I am back. We'll get it settled. Tashmë jam kthyer në pushtet dhe do ta zgjidhim edhe situatën me Egjiptin. Kur mendoj për Egjiptin, mendoj për Nilin, Armenisë dhe Azerbajxhanit. Shumë prej liderëve të këtyre vendeve janë bërë miqtë e mi. E sigurisht situata në Gaza, që është drejt fundit. Fires, and now they're down to little fires, so we can put them out very easily. We have 59 countries that are involved in peace in the Middle East, many of them not in the Middle East. Janë vende që janë përfshirë në paqen e lindjen e mesme. And many have said that Hamas doesn't do what they promised they would do, and I think they probably will, but they were born with rifles in their hands, literally born. Se janë njerëz të cilët janë lindur me armë në duar, por duhet të heqin dorë nga armët. Por shumë vende kanë shprehur gatishmërinë për të angazhuar. Duhet të bëjmë diçka për Hezbollahun në Liban. What it was before, it was massive, large, powerful countries fighting each other. In another great victory for the ultimate goal of peace in June, we obliterated Iran's nuclear enrichment capacity with shkatërruam aftësinë bërthamore të Iranit në një operacion gjatë natës. Të gjithë bombat goditën objektivat në thellësi të tokës, duke shkatëruar programin bërthamor të Iranit. Irani ishte 2 muaj larg realizimit të programit bërthamor. Nëse Irani ka dëshirë të bisedojmë, ne do të bisedojmë. And very strongly, as you know, in my first administration, I took out al-Baghdadi, the founder of ISIS, and he was trying to start it up again because due to the tremendous talent of eliminuam al-Baghdadin, ish kreun e ISIS. He wiped out ISIS in a period of 3 weeks in my first term. Pra në mandatin e parë shkatërruam ISIS. The second term is, I think, blowing it away, actually. Dhe mandati i dytë është duke ecur në mënyrë të jashtëzakonshme. It was gone, but during the Biden administration it formed again a little bit. Gjatë administratës Biden ISIS u riorganizua. Is making a lot of progress, tremendous progress. Dhe sot ne po bëjmë shumë progres dhe jam shumë i lumtur. Gjithashtu kemi hequr sanksionet që jep një mundësi Sirisë për të patur, për të marrë frymëlirisht. Pra shumë gjëra po ndodhin, shumë gjëra pozitive dhe përsërimet për Europën, SBA-n dhe lindjen e mesme janë drejt fundit.
Just one year ago, the Vetëm world një was vit më actually on parë, fire. A lot of people bota didn't know ishte it. në zjarr. And in Nigeria, we're annihilating terrorists who are killing Christians. Nigeri, We've hit them very hard. They've killed ku po thousands and vriten thousands of Christians. mirat What's that all about? krishterë, Much of this unprecedented success is possible dhe ne because kemi we built our military in my zhvilluar first term, operacione për këtë. and now we're making it even stronger. We have a budget of over $1 trillion Kemi një buxhet this prej year, and next year we're going to triliona 1.5 dollarësh, trillion. do të shkojnë Our në country's never 1.5 done trilion better dollar economically. We're vitin e taking in ardhshëm. numbers that we've never taken in, not only the fact that the investment is at 18 trillion plus, but Ndërkohë our që jobs numbers, everything is, është arritur I think, maybe better than ever niveli before. I i think you're going to see punësimit some, në Shtetet e a lot of you Bashkuara are të investing in our country. Amerikës. I think you're going to be extremely Shumë happy with vende your po investments. I think you'll see investojnë numbers në like you Shtetet e haven't seen Bashkuara, before. do të jenë shumë të I kënaqur me also secured rezultatet e commitments from virtually all investimeve. NATO allies to increase Gjithashtu their defense spending u to kërkova 5% of aleatëve që të GDP. rrisim Everybody but Spain. I don't know what's happening with shpenzimet Spain. për Why would they not do that? They për want a free mbrojtjen ride, në I guess. 5% të prodhimit të brendshëm bruto. Every country but Spanja ka Spain qenë increased shumë to dobët, 5%. I por don't të know gjithë why. We'd vendet have to i talk to kanë Spain. po i rrisin With shpenzimet America's renewed në attention to 5%. security of the Western Hemisphere, I've SBA stopped the gjithashtu është invasion siguruar on our për southern të border and rritur designated the drug mbrojtjen cartels as në foreign hemisferën terrorist organizations. veriore And dhe you gjithashtu probably po saw luftojmë that trafikun e we've drogës. virtually stopped almost 100% all në drugs det. coming in by water. Now we're going to stop Pra i them kemi on land. dhënë The land is fund easy. The trafikut water të is tough. lëndëve narkotike That's përmes detit, down ndërsa now. I said, I në heard tokë just do të jetë last një night, operacion më i it was lehtë. 97, now it's 98.1%. And we're trying to figure out who are the 2% that are willing to get onto those boats. I don't think they watch television or the news. But we've taken out almost 100% Pra, of all of the drugs coming I into the kemi United States dhënë by water. pothuajse fund në Now, 100% I think very easily trafikut stop të them on land. lëndëve That's the easy narkotike part. përmes We wanted to detit. wait till the other was taken care of. And earlier this month, thanks to the unrivaled skill, power, and might of the U.S. military, we're Falë the most ushtrisë powerful military in the world jashtëzakonshme, by far. ushtrisë jashtëzakonshme amerikane, jemi ushtria më e fortë në botë. Maduro and the people of Venezuela are very happy about Gjithashtu it. arritëm të kapnim Maduron dhe populli i Venezuelës është shumë i lumtur për këtë. Leaders of Kemi the new vendosur leaders of raporte shumë të Venezuela, mira me liderët e relationships have been good. Venezuelës. We're opening up the country to Po our e hapim giant Venezuelën oil companies. për And investimet it's going very well. We've e already taken kompanive out, amerikane në think naftë. of this, 50 million barrels of oil. 50 fuqi nafte And a lot of that's going to go back to Venezuela. kemi They'll arritur do more të sigurojmë dhe income besojmë with se us in a short Venezuela period do of të time than they did in years. do të bëjë dhe më shumë se Because kaq. as much oil as they have, and they have a lot, just Kaq about shumë the naftë most. sa ka After ky us, vend. there's a couple of countries that are in that category, but we have the most actually, and they're second between Venezuela and us. We have 62% of the world's, Ne kemi 62% but they të have very little rezervave të production, so they have a lot of naftës. production. All the oil companies, we had meetings, you probably saw all the oil companies want to go in, they want to go in Kemi immediately. biseduar me They're already kompanitë e touring the naftës sites. dhe të gjithë But our military dëshiruan was që amazing. That të strike was investojnë amazing. atje. We had a second wave coming. We didn't need it. They said, no second wave. We don't want a second wave. Na u The first kërkua wave edhe was një enough. valë e dytë operacioni në And of course, Venezuelë, we're por nuk working ishte to i end the nevojshëm. horrible killing in Ukraine, a war that should Tani never do të have ndalemi në happened Ukrainë. and would have never happened if I were Kjo president. That was luftë not nuk going do to të happen. kishte filluar kur po tisha unë I president. used to speak to Vladimir Putin about Ukraine, and it was the Kam apple of his eye. biseduar He me would Vladimir never, Putin. ever done it. Said, you can't do that, Vladimir. Dhe ai më ka thënë që do ta kishte nisur kur luftën, Record of major peace po të initiatives. po të kisha Today qenë we're announcing president. more details regarding the Board of Peace, so important. Bordi This board Paqes is the është chance to shumë i be one of the most rëndësishëm, consequential bodies ever created. është një nga And it's my instrumentet enormous honor to më të serve as its rëndësishme chairman. që I was very është honored when they asked krijuar. me to do it. Kur më We kërkuan had që an të jem idea to do it, president and then they came, i they saj said, "You be the ushpreja i chairman." nderuar, And but I take it very seriously. We have e marr a me great group of seriositet people, që kemi një grup incredible, të jashtëzakonshëm njerëzish, të rinjsh, leading it from within. që po e drejtojnë nga brenda, It's running beautifully, po starting ecën shumë already. mirë And every country, just dhe about every country çdo wants to vend be a part of it. dëshiron të jetë pjesë, And, thuajse çdo vend We dëshiron just të sent jetë out the pjesë letters a couple of e days këtij ago, and grupi. these are just the countries Kam that are dërguar here. ftesat They dhe happen to be in Davos,
So we said, liderët e këtyre be vendeve honored if you wanted to janë join us në up on the stage. Davos. And it's really great. They're friends of mine. I think, let me see. Yeah, every one of them is a Pra friend të of mine. gjithë këtu janë, të gjithë liderët janë Couple këtu. I like. Janë disa që i pëlqej, disa që si I pëlqej. like actually this group. I like every Po single ke ky one grupi of më them. Can you pëlqejnë, believe it? më pëlqejnë Usually të I have gjithë. about 2 or 3 that I can't Mund stand. të jenë një 2-3 që nuk i duroj dot. Usually I have 2 or 3 that I don't like. I don't Janë find një them 2-3 up këtu here. që I nuk like i every duroj. one of these people. No, they're great people. They're Po great janë njerëz leaders. të jashtëzakonshëm, lider And të the mëdhenj. Board of Peace is composed Bordi of Paqes leaders, përbëhet nga the top lider. leaders in the world, actually. Last October, we released a plan for Në the tetorin e permanent kaluar end to the conflict in Gaza, and publikuam I'm pleased to planin say për that t'i dhënë fund our vision konfliktit was në Gaza. unanimously adopted by the United Nations Security Council late last Një year. dokument që u Under miratua phase nga 1 of Këshilli i this plan, Sigurimit. we have painstakingly maintained that Gaza, and we're Gaza going to have it very strongly, and it's what we have. do të bëhet shumë më e fortë. Maintained the Gaza ceasefire, delivered Do record të levels of mbajmë humanitarian aid. armë We've given pushimin aid, you know, atje you dhe do used të to hear all vazhdojmë the të people were starving, it dërgojmë was terrible. asistencë humanitare Now we për have, you popullin. don't hear that anymore. We've delivered record levels of Kemi dërguar humanitarian aid. I want to thank nivelet the të United larta States, but I want to thank ndihme. some of the countries Dua that të are sitting falenderoj right disa up nga here, vendet që janë këtu, because they've sent sepse kanë great dërguar aid, great ndihma për aid also Gaza in the form of money, where we go out and dhe purchase gjithashtu food. fonde You don't hear those për të blerë stories ushqime anymore. dhe për t'i People dërguar në Gaza. and secured the release of all 20, you know, we secured the release of all 20 living hostages. Gjithashtu kemi liruar edhe të gjithë pengjet izraelite dhe duhet të falenderoj zotin Witkoff dhe Jared për punën e bërë. Remaining living hostages. Now we got hundreds out, but the last 20, I said, boy, that's going to be a tough one. I said that a year before, and it was a tough one, but we got them. Got all 20, every one of them. And we had also Gjithashtu about 28 patëm that were dead. 28 just as much. pengje të vdekura, të cilët trupat e të cilëve i It kthyem was amazing, actually, to love në them. Izrael. Their boy had been killed. In just about all cases, young men. Their baby, their boy had been killed, and they wanted the body of the boy. And Mes viktimave ka pasur të rinj, madje edhe with the foshnja. exception of one, and we're close on the track of that. We've got them all, every single one of them. Të gjithë i kemi kthyer në vendin e tyre. Ka qenë një punë shumë e vështirë. And I've been very clear that Kam Hamas qenë i qartë se Hamasi must return that last remaining deceased hostages. duhet të Well, that will be kthej the full commitment. trupat e And pajet then we get on të to other things. And we're pengjeve të committed fundit. to Jemi të ensuring gjithë të Gaza is angazhuar për të siguruar që Gaza demilitarized, të properly governed, çmilitarizohet, and beautifully rebuilt. të rindërtohet në mënyrë të bukur. Do kemi një plan shumë të bukur. Prandaj është krijuar Bordi Paqes. As we succeed with Gaza, we're going to be very successful Do in të jemi Gaza. shumë të suksesshëm në It's Gaza going to be a great thing to watch. dhe do të And we jetë can do një other gjë things. shumë We e can do bukur. numerous other things. Once this board is completely formed, we can do pretty much whatever we want to do, and we'll do it in conjunction with the United Nations. You know, Padyshim I've do always said bashkëpunojmë the dhe me United OKB-n. Nations has got OKB tremendous potential. ka një potencial të jashtëzakonshëm që s'e ka But there's përdorur, tremendous potential por in ka the United potencial të Nations. jashtëzakonshëm në And you have some OKB. great people at the Ne United kemi njerëz Nations. të shkëlqyer atje, But por so far it hasn't, you know, on the 8 wars that I ended, I në never 8 spoke to the United luftrat Nations që about kam any of them. përfunduar, nuk kam folur And you would kurrë me think that OKB-n. I should have. You would think they could have done those 8 wars, but they couldn't have. And Pra they ata tried, nuk I arritën guess, dot and që some of them, përfundonin këto but they 8 didn't luftra try që i hard enough. përfundova But unë. there's tremendous potential with the Pra United ka Nations. And I think potencial the të madh në combination of the Board of OKB Peace with në the kind of kombinim people we have here, me coupled Bordin with e the United Paqes, Nations, can be, you know, something very, mund të very arrijmë unique for the world. gjërat It's të for the mëdha world. This për is botën. the United States. This is for the world. Nuk është për As SBA-n, por everyone për can të see gjithë today, the botën. first steps toward a brighter day for the Middle East and Janë a hapat e much parë safer për future for the ditë world are unfolding right before your very më të eyes. mira për lindjen e mesme. Together we are Së in a bashku position to jemi në një have an pozicion incredible për të chance. I don't patur even call një it a chance. I think it's going to happen. shans të To end mrekullueshëm decades of për t'i suffering, dhënë stop fund generations of dekadave hatred të and bloodshed, vuajtjes, and forge a gjatë beautiful, derdhjes, everlasting and glorious peace për të pasur that region paqe and for the në whole këtë region. rajon. of the world, because I'm calling the world a region. The world is a region.
E gjithë bota është një rajon dhe do të kemi paqe në botë. Të gjithë në këto dhomë janë yje. Është një arsye pse jemi këtu, jeni të gjithë yje. Jeni njerëzit më të rëndësishëm në botë. Dhe kur përdorni genialitetin tuaj, kur e përdorni këtë për paqen, e kundërta e paqes nuk ka shans. Pra është kënaqësi që jam me ju. Yesterday was a tremendous success. A lot of good things happened. Dje ndodhen This was gjëra something shumë të that I really mira. wanted to be here and Për do, këtë and I could arsye think of no erdha better place because so këtu, many people were together. sepse kaq shumë njerëz And janë now në to bring Davos the board of peace into dhe full force, bordi I ask paqes për të Sheikh hyrë në zbatim. Isa of Bahrain and Foreign Minister Kam Barita of Morocco to join me in signing and ratifying the board of peace kryetarët e Bahrainit dhe charter. Marokut. Thank you very much, everybody. Appreciate it. Faleminderit Thank you. shumë të gjithëve. Bordit të Paqes. Kemi firmën e presidentit amerikan Donald Trump. Bordi i Paqes sapo u krijua në Davos në forumin ekonomik të këtij viti. Shohim dhe presidentin Trump. Congratulations, President Trump. The charter is now in full force and the Board of Peace is now an official international organization. Është zyrtare. We will now continue the signing ceremonies, beginning with the President of Argentina and the Prime Minister of Armenia. Në këtë momente do të nënshkruaj presidenti i Argentinës, Milei, dhe presidenti i Armenisë. Next up, the President of the Republic of Azerbaijan and the Prime Minister of the Republic of Bulgaria. Atëherë presidenti i Azerbajxhanit dhe ai i Bullgarisë do të nënshkruajnë në këtë momente. Thank you. Next, the Prime Minister of Hungary and the President of the Republic of Indonesia. Është radha e kryeministrit të Hungarisë, Orban, dhe kreu të Indonezisë.
Next, the Deputy Prime Minister of the Kingdom of Jordan and the President of the Republic of Kazakhstan. Drejtuesit e Jordanisë dhe Kazakistanit do të nënshkruhen tashmë deklaratën e Bordit Paqes. Next, the President of the Republic of Kosovo and the Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan. Presidentja e Kosovës Osmani dhe ai i Pakistanit. Thank you. Next, the President of the Republic of Paraguay and the Prime Minister of the State of Qatar. Tashmë është radha e krerëve të Paraguajit dhe Katarit. Next, the Minister of Foreign Affairs of the Kingdom of Saudi Arabia and the Minister of Foreign Affairs of the Republic of Turkey. Next, the Chairman of the Executive Authority Affairs of the UAE and the President of the Republic of Uzbekistan. Krerët e Emiratëve të Bashkuara Arabe dhe Uzbekistanit do të nënshkruhen në këtë momente. And last but not least, the Prime Minister of Mongolia. Dhe në fund, Kryeministri i Mongolisë.
Congratulations, everyone. This concludes the Urime signing të gjithëve. ceremony. Këtu If President Trump përfundohet and all of the ceremonia e Board of Peace nënshkrimit. members, could please join the Nëse President të around the gjithë table. The President antarët is now going to sign the inaugural resolution do that të will resolve the ngrihesin Board of që Peace's presidenti Gaza mandate per the United Nations Security Council Resolution Trump të nënshkruaj 2803. deklaratën për Gazën. Congratulations. Përgëzime. If President Trump and all Board of Peace members could please take their seats in the front. Now it is my honor to introduce the United States Secretary of State Marco Rubio, who will speak about President Trump and his accomplishments. Without further ado, Secretary Rubio. Pra, sekretari Rubio do të mbajë një fjalim në këtë momente. Thank you very much. It's an honor to be here today. It's Është an honor to nder serve as të the Secretary jem of State këtu during të a historic shërbej si presidency. sekretari I shtetit. And it's a historic presidency because the President of the United Gjatë States, kësaj Donald J. Trump, presidencë is historike, someone who is not limited by what others say Trump is nuk possible, kufizohet or what nga others ato say që is thonë se impossible. është e mundur apo e He's not pamundur, limited by nuk some of the kufizohet things that have happened in nga the gjëra past, që and kanë he's ndodhur willing në to të talk to or kaluarën engage dhe with është I anyone in gatshëm the të interest of angazhohet peace, me të gjithë, always putting the American people duke and our national vendosur security first, si but primare understanding that in a interesat world that we share kombëtare, with so për many duke others, kuptuar peace se is një paramount botë for që all of ndaj us. me të gjithë. We are here today Ne because of jemi President Trump's sot vision. me vizionin e Go back just a presidentit few Trump. months ago, people thought what was happening in Gaza was Njerëzit impossible to mendonin solve. se ajo që ndodhte në 28 Gaza nuk mund të hostages that were zgjidhej me dead, others that pengje were still të living, vrara. all these hostages that were being held. No one thought that that would ever come Askush to a nuk mendonte resolution se do without të more fighting zgjidhej and more bloodshed along the way. In situata fact, në frankly, Gaza. many thought it was intractable. And sadly, many of the institutions Shumë that nga have served us institucionet well in many cases for the last 70 years që na were kanë unable to do shërbyer anything about it. nuk mund të bënin asgjë për të. President Trump had the vision Presidenti and the Trump kishte courage vizionin dhe to dream the kurajën impossible, to për të believe bërë that të it was pamundërn, doable, për and të to pursue besuar it with se all mund his të heart. realizohej. And he was in that capacity Dhe assisted në by këtë an extraordinary kapacitet, team, and I think me both Jared ekipin e and jashtëzakonshëm Steve deserve a me tremendous amount of credit to Jared Jared Kushner dhe Kushner and Steve Steve Witkoff. for all the work they put in. Bën një punë të jashtëzakonshme And all of our partners here today. And now dhe we have this partnerët board of tanë. peace. Dhe sot kemi who Bordin I e believe Paqes, që possibilities besoj are endless. se Obviously, with mundësitë a e tij focus janë të first and pafundme. foremost on making sure that this Të peace deal in sigurohemi Gaza që becomes paqja enduring. në Gaza të And I jetë know e this president qëndrueshme has it as his highest priority. dhe për këtë presidenti Trump e ka prioritet, do të I punoj also want shumë. to acknowledge the extraordinary leaders that are here Duhet të today. This is not just shpreh a board of mirënjohjen peace, this për is a board liderët of që janë action. sot këtu. Just like President Trump is a president of action. Presidenti A lot of Trump times është people like to give presidenti i speeches. veprimit. I've been to many of these forums, and they're not useless, and they're not, they have utility in many cases. But oftentimes in international affairs, we often find ourselves at events where people are reading these scripted statements, these strongly worded letters that they put out, but no action. Nothing Shpesh happens. dëgjojmë This is a group of deklarata leaders that are about pa action. veprime And the President of the United States is dhe a president of presidenti action. i SBA-s of është getting things presidenti i done. veprimit që And i today bën is the beginning gjërat of that, of a new era and a dhe new është stage fillimi that we i think një is so epoke important as të a re, model to the rest of the world of what is possible. duke i treguar e gjithë botës se çfarë mund të bëhet. Plani për Gazën që prezantuam sot tregon është një vizion për Gazën, për rajonin. Është e ardhmja jonë dhe mendoj se do të na shërbejë si shembull për ato që është e mundur në pjesë të tjera të botës, duke mos e humbur fokusin ato çfarë është përpara nesh, për konfliktet që më parë mendoheshin se ishin pazgjidhshme. Në emër të ekipit, dua të falenderoj të gjithë liderët që janë sot këtu dhe shumë të tjerë që do të bashkohen në të ardhmen. Ndoshta ata nuk janë sot këtu në qytet, ose kanë procedura në vendet e tyre, por të gjithë do të bashkohen sepse do të jetë një përpjekje e suksesshme. Janë kryer vendash që vijnë nga backgrounde të ndryshme,
të krishterë, musliman, që vinë së bashku dhe gjithçka ishte mundur nga vizioni dhe nxitja e presidentit të Shteteve të Bashkuara. Faleminderit shumë të gjithëve që jeni sot këtu, e vlerësojmë shumë. Faleminderit sekretarit Rubio. Tani do të kemi një mesazh video nga Komiteti Kombëtar për Gazën. Distinguished leaders, colleagues and friends, it is an honor to be here today. I want to start by thanking President Donald J. Trump and his administration for their intensive efforts to advance peace in the whole region. I also thank Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi, Qatar and Turkey as mediators, the Palestinian Authority and members of the United Nations Security Council for welcoming. Tashmë është zyrtare, Bordi i Paqes është krijuar, ndoqëm fjalën e sekretarit amerikan të shtetit, zotit Marco Rubio, e më herët edhe në nënshkrimin e gjithë liderëve të cilët ishin pranishëm në forumin ekonomik të Davosit. Ne do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.